Jom konë veç ka dek burri. 300 euro i marr kështu të fëmijëve. Tire kam vallojnë ballë, edhe me qere jam kështu. Me qere se kam shpinë e burrit, me qere jam. Vllo nuk po m'dan se është një kunote kam pak, është, nuk është grue mirë. E kunotën si jam mirë. Po, me kunotën, po. Shkon e viziton vllaun ti? Po, edhe vjen ky, edhe unë e vi, u blima në kapak e kështu, veç ajo kunota jo, vlla, ajo kunotën e kam shumë të keqe, gjorpën e atë. Musafir që dy ditë. Musafir. Po. Je martuar ti? Jom konë veç më ka dek burri. Kur të ka dek? Më ka dek që një vjetë e gjysë. Që një vjet e gjysë. Keni fëmijë me burrin? Po, i kam tre. I kam, po. A i ke të rritur fëmijën? Qika i ka 14, e, djali 13, djali ma i vogël 3 e gjysë. Apo mundesh me ja dal? Apo punon? A jo, me 30 euro i marr, kështu të 300 euro i marr kështu të fëmijëve. Të fëmijëve, po. Ja, nuk më në punu hala. A jo, sa lot vacër. Ja, lot vacër. Bashori ka qenë i smur? Ka qenë i kutri. Ka qenë i kutri. Po. A ka qenë i smur, thash? A ja, jo, ja. Unë e kum pas pak, jom kom prej unozave pak, nuk jom kon e mirë. Edhe se i kum nxjerr pak dhëmë, s'po muj me fol, edhe i kam njëtën mi ngjit. Edhe djali i vogël u kom pak për i frymës, se tash është pak pa mirë, shi që pi Allahit. Bashori çka ka pas ty, ta ura? Ka qenë i smut që ka Pak për i frymës u kon, s'u kon mirë. Për i frymës, po. Sa është problem, tash kur se ki bashortin? Sa e ki problem? A, po, vëlla tash të shtire kam vëllojnë ballë, edhe me qere jam kështu. Me qere se kam shpinë e burrit, me qere jam. Po, se jam e martu me në Turki, marrë në Kosovë, tash të i kom. Po, tash jam e lidur e rritme, jam Kaçanik, e Kaçaniku 3, e motra, ky vllo nuk po m'dan se është një kunote kam pak, është, nuk është grue mirë, e laushës është bashkë e po do jedhës që sa i di ka kënejna i bjen, s'pi di këta vera s'i di farë mirë, edhe sona që shtu të tëra me qere jam të nejtë unë këtu. Do më thënë me vllazni sot nuk e ke raportet e mira, po? A, ju me vllo po, me mot, me kunotën si jam mirë. Po, me kunotën, po. Shkon e viziton vllaun ti? Po, edhe vjen ky, edhe unë e vi, u blima në kapak e kështu, veç ajo kunota jo, vlla, ajo kunotën e kam shumë të keqe, gjorpën e atë. Po, vlla. A nuk e di, vlla, veç me të rejtë, se di, vlla. A më tregon, ti tash i martu në Turki, ta, po? A jo, ja, a. Qa ka në Turki tash, a jeton Po, ja, a tash ti me qere jam të nejtë. E Turki, çka përmendet Turkisë? Po, në Turki më kone martume, për të Istanbullit, Adana. Adana, po. E, unë e lindur e rritme në Kaçanikut. Bashori që të ka vdek, ka qenë i Turki? Po. A ka qenë shqiptar? Ja, turk. Ja, turk. Turk. Turk, se unë e kum punu në këtu, në fabrik mobileve në Ajvali, në ke kismeti, jëm zatit me to, thona, s'ka pos gjakderdhe në tru dhe ka dek, thona. E që shumë njoftut me bashortin turk, jo, atje? Po, kismeti, këto jo në Kosovë. A në Kosovë? Ka? Kosovë, në Ajvali, fabrik mobileve kum punu une. Ai ka punu këtu? Po. E moment të mirë që i keni me bashortin, sa ka qenë gjallë. Po. Cilën e i runi sot? Sot i runi time për to. A, po, valla, se edhe fëmija po mërziten, valla, ball, valla, fëmija po mërziten shumë, valla. Se s'po kam shka me bo. Sot tha që ju me qira jetoni? Po, me qira, valla. Pasha zotin, 120 euro e paguj qiren, pasha një Allah. Kush i ndihmon me qira këtu? Po, që ta të fëmijëve qëtu, por e të fëmijëve dhe 70 i marrone. I marrë kështë se s'jam as në punë, as kur konesh edhe. Po, valla. Ju, a mundi me punu? Jo, mujve që fëmina lot vogël e nuk po muj. Nuk po muj. Do të thonë një herë nuk mundi, duhet me kujdes për fëmijë. Një po, sa lot vacër, tika i ko 14, djali 13, ma i vogli 3 vjet e gjysë. Sa je boj fort, bas që tyne që të ka ndodhë. A, po, vëlla, se tash që pja llojt fëmini kam, po mërzitëm ka pak ve që edhe pak ajo kunota po më qenë ka pak pore pe bankës kjo që janë në Gjermani, i këbollja edhe ajo mi qenë pak, jo kunota jo, qishe, që të me thonë, brek, nina. Për familjes të... Të burrit, burrit, motra e burrit, po, motra e burrit, po, motra e burrit. E ndërme, në të përshëndesim. Edhe kami, edhe kami e përshëndetje, hajde, kalofsh mirë edhe ti, sa ma mirë tu këtu. Faleminderit.